se në Shkodër ato shkolla të cilat janë me ngroje me gaz, që padyshim është totalisht ndaluar, do të thonë ngroje me gaz në përshkolla sepse paraqet një rrezik shumë i jashtëzakonisht të lartë, në mënyrë graduale do të gjejë një lloj zgjidhje në mënyrë që edhe siguria e nxënësve të jetë maksimale, po nga anë tjetër edhe kujdesi ndaj tyre do ofrimi shërbimit padyshim të jetë maksimal. Neve si DRAP kemi realizuar dy herë tendrimin e transportit dhe në dy rastet në procedurën ligjore që ne kemi ndjekur, operatorët që janë afruar nuk kanë qenë operatorët të cilët presonin të gjitha kushtet dhe në këtë rast ne nuk mund ta shkenim ligjin, por dua të kujtoj që këtë ditë do të rifilloj edhe një herë tenderimi, dhe jam plotësisht i bindur që brenda një muaji, duke llogaritur të gjitha procedurat që ndiqen edhe fatet kohore, do të japi një zgjidhje përfundimtare kësaj çështje. Këtë vit në gjithë rajonin e Veriut nuk ka shkolla të cilat janë mbyllur, ashtu sikurse nuk ka mësues të cilët kanë dalur pa punë. Dhe kjo falë të gjitha mekanizme që ka përdorë Ministria e Arsimit, duke shtuar shkollat të cilë realisht ushtrojnë projektin bëjtë detyret e shpis, duke shtuar shkollat të qendrë komunitare. Pra në këtë mënyrë jemi munduar që të gjithë mësuesit ose mësimdhënësit të mbajmë brenda sistemit arsimor. Kam bërë një analisë nga viti 2012 deri më sot dhe kam parë që trendi i nxënësve të cilë realisht ka pas një rënë, është një trend pothuajse kontrollueshëm dhe nuk shoh ndonjë rrezik i cili vitin e ardhshëm na sjelli pasoja të cilën mund të lëmë pa punë mësuesit apo mund të mbyllin shkollat. Për këtë janë shumë besimtar.